Fala, meu grosso metro por novo. Sa të mishën vlove 5 vitrës, veç kam me shku të sferceja atë mitu i portë e më t'i pru. Se ke... Pa një pas e rrëp, shka dole. Pa e ty be po shë qeza drugën e thash, hajt vitë këshyri më rana, ki, hash bolla, jo. Kam me trafë të thotë. Mu kam mu shkletoria me burgje. Po po një moj kolete, veç kur se aloj? Le delet për nënaj. Atina, jera shumë i note që unë e mora vesh. Mu kam mu shmenja që do mu kodë lufta. Nuk e di tash po thoj në asgjë unë po se kom se si më dol kjo gjëmotë ti e din. Cigaren s'po ta ktheja për kafe s'kam. Un dola me menimin e përkaton me mlill do borx ma kan. O duhet mi dit o s'duhet mi dit. Unë kom lë borx dhe babas tam krejt. Natyrshme që shqiptarët e Kosovës qëllim suprem të tyre kanë pavarësinë. Ky është edhe një zgjidhje që ke marr vetësi dohon dukojti. Kismet veç zotit që të boban shpitone, e kreja bigën t'i ka dushti, nda shpidohon e nda shbosh ka dush. Po nuk shkon kje gjithë veç të ju bërtit. Po edhe ata atë virën duhoni e kanë pi gjithë që 50 vjetë.